Mungesa e infrastrukturës së nevojshme dhe papastërtia kanë shoqëruar pushuesit edhe përgjatë këtij sezoni turistik në Bregdetin e Durrësit. Shumë prej tyre kthehen çdo ver në Durrës dhe janë të kujdesshëm për të vënë dukje përmirësimet që shohin, por ka gjëra që nuk ndryshojnë kurrë. Pushuesit ngrenë shqetësimin duke kërkuar më tepër angazhim nga struktura shoqërore, qendrore dhe vendore. Më së shumti ato ankohen për një gjë fare elementare, që është pastërtia, e cila mund të zgjidhet duke marrë masat e duhura pa patur nevojë për investime të mëdha. Po kushtet janë çik gjithmonë të keqe, po edhe njëri për dushe, për këto gjëra, kështu jashtë plazhi kur del, në? Po pastaj përkjet të pastërtisë dhe kushteve të tjera. Pastërtia mungon akoma. Duhet me vendet e rajonit të tjera. Rajoni në Europë, shumë keq, shumë keq. Se kërkojmë edhe pretendojmë gjëra më shumë. Mirë, nuk o kesh. Që 5 dit. 5 dit? 5 dit. I në knajgjur, qëfar mungon në plajnë të tjera? Që juve e ju duhet? Pa i shpëdi që më vonë. Mirë, nuk o kesh, nuk o kesh. Pa një dushe publike ka? Jo. Duhet kjetë? Duhet kjetë, s'ko. Pa, pa, po, sër pak ma mirë, kështë mirë, po pak kështë me qenë pak ma mirë. Për qëfar ka nevojnë kjetë? Ma postër, me pasërtia me konë ma, ko shumë betorina, ko. Nga vitin vit nuk ka pas me i përmirësim dhe temë? Ja, po, pak, po, ma mirë, pak, ko, ma mirë. Po mirë janë, nuk janë edhe bashkë dopta, mirë, dhe ko kësë. Për mua së mungon kur gjoj, është mirë e shumë. Pasërtia? Pastërtia duhet hala pak, ma tej për më konë pak, po. Shumë të mira i kemi, vesh një qikë pastrim duhet më tepër me këto. E dukës e prishpunën, e prishin këta që më lidhen ato kanache dhe ato tjera që i lenë për tokë dhe e ben një qikë më pisë vendin se shumë. Për te mangësive, fundjava e parafundit e sezonit turistik verore ka gjetur Bregdetin e Durrësit të mbushur me pushues vendase të huaj. Ata nuk ngurojnë të premtojnë se pushimet e ardhshme do të kalojnë sërish përgjatë Bregdetit të Durrësit.